Tingu Jete, nga Silvana Cikici Rodi, interpreton Artemis Prifti. Tek sheshi trëndafilave, lule më lule do fluturoj. Si blet puntore, nektarin do mbled. Ambëlsin fjalëve, çdo ditë t'ju dhuroj. Në zemrat e njerëzve mjalt të buroj. Rrezet e diellit si fiari zgjaten çdo mëngjes. Metodo që ndi syje dashurie. Shkëlqimi tyre jetën të ndriçoj. Drita e shpirtit mbi errësirën të triumfoj. Qiellit ti zhvesh mantelin e trishtimit. Kudo të sundoj e paqt kaltërsia. Pa pshërtima, brenga e trishtime, në oazin e dashuris, si ujvar buroft, lumturia. Në tokën e bekuar, të mbjell filiza të ri. Fushës e bler të lulëzoj pa fund begatia. Zemrat e njerëzve ti mbush me tingu i jete, galart, shkrepëtim rrufej ardh, mirësia. Si pëllumb i bardh, agimi të vi. Tingujt e jetës, hapsirës pa fund të jehojnë. Zgjoj e bletësh, e bukura jetës jej. Shpresa dhe gëzimi, botën të mbulojnë.